minimale, nuk është 150 mo, po aja pak minimale do tjetë 300 euro, sepse shporta e qytetarit, shporta e punëtorit, është ngritë dhe kjo e ka bërë që paga minimale duhet të jetë edhe 300 euro. Ne bashkarisht do t'jemi gjithmonë më të fortë dhe asnjëherë nuk do të hezitojmë që do t'i shpalosim kërkesat tona. Ju kujtoj institucioneve që të mos na shohin pak sot, sepse edhe në arsim filluam me pak, filluam me një protestë modeste, vazhduam me një orë grevë, ata nuk dëgjuan zërin tonë, pastaj ndodhi greva tri javore dhe i tërë shteti u ngrit në këmbë. Nëse shteti nuk i shiqon kërkesat tona, atëherë unë jam i sigurt se ky shesh do të mbushet plot e pastaj do të jetë mbas edhe vonë që të mirën me kërkesat tona. Prandaj i them qeverisë, merru me zërin e punëtorëve, sepse nesër mund të bëhet vonë.